Pas ditën e djeshme në sheshin përpara Bashkisë së Lushnjës u zhvillua një aktivitet që shënoi 65 vjetorin e ansamblit folklorik Firshegan Vaçezela, që impresionon me vallet të muzeqes. Kjo një pasuri e padiskutueshme e trashëgimisë kulturore të qytetit të Lushnjës. Për të ndjekur këtë aktivitet nga ansambli i Firsheganit, të pranishëm ishin edhe kryetarja e bashkisë zonja Eriselda Sefa, deputetja Lindita Buxheli, mjeshtri i madh Zhani Ciko dhe qytetarë të Lushnjës. Aty performuan artistët e këtij ansambli, djem dhe vajzat e talentuara, artistë të moshuar, të cilët sollën për qytetarët vlerat të krijimtarisë dhe trashëgimisë popullore. Drejtori artistik i ansamblit Maksim Kulla na tregon historikun dhe aktivitetet ndër vite të ansamblit. Ansambli folklorik burimor Vaçezela u krijuan në vitin 1959 në Firshegan. Grupet që e formuan këtë ansambël vinin nga fshati Barbulli, nga Kashte Bardh, nga fshati Koçaj, nga gjithë zona e Firsheganit. Nga vitin 1968 dhe deri më sot ka marrë pjesë në të gjitha edicionet e festivaleve të Gjirokastës. Është pjesëmarrës në shumicën e edicioneve të festivalit tipologjik që zhvillohet në Lushnjë. Është gjithashtu pjesëmarrës në të gjitha festivalet në tregat kombëtare dhe ndërkombëtare. Në përfundim të aktivitetit, fjalën e mori kryetarja e bashkisë zonja Sefa. Ky ansambël është një simbol i pasurisë sonë folklorike. Qysh në vitin 1959, kur ky grup u themelua, ai ka sjell në sken talentin artistëve tan më të njohur, duke u bërë një vend ku mblodhen këngëtar, valltar dhe instrumentist të rinj të vjetër. Një herazi, ky ansambël ka shërbyer si një shkollë e vërtet për brezat e rinj, duke i dhënë atyre mundësinë për të mësuar dhe për të trashëguar vlerat e artit ton tradicional. Duke folur për artistët e njohur që janë rritur nga ky ansambël, mendoj me njëherë për emra si Qemal Qamili, Ramadan Çela, Fatmir Toshkollari, Estref Malliu, Qazim Hazizi, Bujar Pepa e shumë të tjerë që kanë lënë gjurmë të thella në kulturën tonë. Këta artistë kanë kontribuar jo vetëm me talentin e tyre, por edhe me përkushtimin e tyre për të ruajtur dhe promovuar tradita tona, duke na dhuruar kështu një pasuri të pamatë kulturore. Një tjetër rrëfim për ansamblin e shprehu edhe mjeshtri i madh Zhani Ciko. Është një kënaqësi e veçantë që të marrë pjesë në festën jubilare të një ansambli të mirë njohur, që mbush 65 vjet të ekzistencës edhe të veprimtarisë së tij të madhe në shërbim të folklorit kombëtar shqiptar, gjithashtu edhe të zhvillimit të kulturës në një nga qytetet dhe zonat më të pasura dhe gjithashtu më të zhvilluara të traditës tonë kulturore, muzikore, siç është krajina e muzeqes. Edhe shkrimet flasin, ishte ekspozita e përbashkët e çelur ditën e sotme në Muzeun Historik Fier, një bashkëpunim i këtij institucioni kulturor dhe Parkut Arkeologjik Kombëtar të Apollonisë. Gjatë këtij aktiviteti të zhvilluar në kuadër të 29 shtatorit, ditës kombëtare të trashëgimisë kulturore, u publikua një sër shënimesh të vjetra shkëputur prej librave të dikurshëm të përshtypjeve të Muzeut Arkeologjik të Apollonisë. Si pas drejtoreshës së Parkut Kombëtar Arkeologjik të Apollonisë, Ornella Durmishaj, të ruajtura dhe të arkivuara me kujdes që prej viteve 70 të shekullit të kaluar, ato sollën para publiku disa nga shënimet autentike të lëna prej disa nga emrave më të spikatur të kulturës shqiptare dhe më gjërë. Midis tyre bie në sy emrat e Dritëro Agollit, Fatos Arapit, Mojkom Zeqos, Visar Zhitit, studiuesit arbëresh Francesco Altimari, shkruesit të deklaratës së pavarësisë së Kosovës, Shyqyrin Imani, arkeologut francez Pierre Caban, e të tjerë. Ky aktivitet ka në fokus trashëgiminë kulturore, por njëkohësisht dhe gjithë javën e cila janë ditë ndërkombëtare të trashëgimisë kulturore, por
edhe datën 29, në vetë vete që është dita kombëtare të Zhvillimit Kulturor. Këto ekspozita në fakt kanë shumë rëndësi, sepse para është 100 vjetori i gërmimeve arkeologjike nga Leon Reyna në Poloni, dhe dyta janë gjitha impresionet e vizitorëve që kanë ardhur në Poloni nga momenti që shapu të muze në vitin 1957, dhe në ditët e sonë. Pra, 67 vjet histori e këti muzeu, 67 vjet vizita nga personazhe të njohur, por edhe njerëz të zakonshëm, dhe prandaj ne sot kemi nxjerr në këtë ekspozitë ata vizitorë më pikantë, le të themi, dhe më të njohur, por kemi nxjerr edhe vizitorë të zakonshëm, ku me dedikimet e tyre dhe me shkrimet e tyre na kanë bërë përshtypje. E konsideruar si një qasje ndryshe në fushën e muzeologjisë, ekspozita kishte si qëllim afrimin gjithnjëherë më shumë të publikut dhe muzeve vendore si institucione të ruajtjes së kujtesës kolektive, ka thënë ndër të tjera historiani Ilirian Gjika. Ekspozita dhe shkrimet flasim, mendoj që është një qasje e re për ta sjellë publikun në muze, për t'i dhënë rëndësinë e saj muzeologjisë, por për t'i bërë dhe një homazh këtyre personaliteteve të letrave shqipe, të kulturës shqiptare, por edhe më gjerë. Ideja është këtu, që në përmjet shënimeve në librat e përshtypjeve të muzeve, çdo njeri mund të gjejë veten aty. Një tjetër drejtimi këtij aktiviteti ishte edhe mini ekspozita kushtuar 100 vjetorit të gërmimeve arkeologjike në Apoloni, të drejtuara nga Leon Rey. Vodhi një shumë parasht dhe një DVR në një karburant, identifikohet dhe arrestohet 33 vjeçari, sekuestrohen shuma e parave dhe DVR-ja. Komisariati i policisë Lushnje, pas marrjes së njoftimit se në një karburant një shtetas kishte vjedhur një shumë parash dhe një pajisje DVR, menjëherë kanë organizuar punën për identifikimin dhe kapjen e tij. Si rezultate informacioneve të siguruara nga inteligjenca policore dhe i punës së shpejtë hetimore, u bë i mundur identifikimi, kapja dhe arrestimi në flagrancë i shtetasit XX, 33 vjeç, banues në Lushnjë. Nga veprimet hetimore dyshohet se 33 vjeçari, në orët e para të mëngjesit të datës 26.09.2024, ka vjedhur në një karburant në Lushnjë një shumë parash dhe një DVR, të cilat u gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme. Një nga autorët e dyshuar të vrasjes së 41 vjeçarit me iniciale EJ rreth një vit më parë në mes të ditës në qytetin e Fierit është arrestuar nga sektori për hetimin e krimeve të rënda i policisë së Fierit. Mësohet se në pranga ka rënë shtetasi KG, ndërsa vëllai i tij AG është ende në kërkim nga policia. Ngjarja e rënd ka ndodhur në vitin 2023, ku dy vëllezrit e dyshuar në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë vrarë 41 vjeçarin. Sektori për hetimin e krimeve të rënda i DVP Fier ka ekzekutuar masën e sigurisë të caktuar nga gjykata e Fierit për veprat penale, vrasje me paramendim e kryer në bashkëpunim dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe i municionit për shtetasin KG 33 vjeç banues në Fier. Ky shtetas ishte shpallur në kërkim pasi në vitin 2023 në bashkëpunim me vëllain e tij shtetasin AG, aktualisht person në kërkim, dyshohet se kanë vrarë për motive të dobta shtetasin EJ. Vijon puna për kapjen e shtetasit AG. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme, thuhet në njoftimin e policisë. Helen preku tokën në rajonin Big Bend të Floridës, si një nga stuhitë më të fuqishme që godet Shtetet e Bashkuara, me zyrtarë që kanë shprehur frikën se uragani do të lindë pas një varg vdekjesh dhe shkatërim total ndërsa lëvizte në brendësi të vendit. Të paktën një viktim në Florida është konfirmuar si pasojë e uraganit. Deri tani, thanë autoritetet, pasi stuhia e kategorisë 4 arriti në tokë rreth orës 23:10 minuta sipas orës lokale. Edhe para mbërritjes së saj, stuhia kishte shkaktuar ndërprerje të energjisë elektrike për mbi 1 milion konsumator dhe përmbytje të mëdha në disa zona. Zyrtarët druajnë se më shumë viktima do të konfirmojnë të premten, pasi stuhia shpërtheu me era që kapni shpejtësinë e 225 km në orë. Helen pritet po ashtu të bëjë që masa të stërmëdha uji 6 metra të larta të përplasen mbi tokë. Autoritetet thanë se do të dueshin disa orë përpara se skuadrat e shpëtimit të mund të nisen për të ndihmuar njerëzit në nevojë.
Helen Shuragani, 14 më i fuqishëm që ka goditur Shtetet e Bashkuara, që kur ka filluar regjistrimin të dhënave, dhe është i shtati më i fuqishëm që godet Floridën, sipas të dhënave nga Qendra Kombëtare e Uraganëve. Guvernatori i Floridës, Ron DeSantis, tha se me shumë gjasa stuhia do të jetë vdekjeprurëse. Zyrtarët i lutën banorve në rrugën e stuhisë që të qëndrojnë në vende të sigurta, pasi stuhia është kërcënuese për jetën. Do të jetë luftë për mbijetesë në zonat bregdetare, tha drejtori i Qendrës Kombëtare të Uraganëve, Michael Brennan, në një konferencë për gazetarët. Sipas tij, dallgët do të jenë aq të fuqishme sa mund të shkatërrojnë edhe ndërtesa. Pas barkimit në bregun e Floridës, Helen pritet të lëvizë me ngadalë mbi luginën e Tennessee-s të premten dhe të shtunën. Evakuime të shumta janë urdhëruar përgjatë bregut të gjirit të Floridës.